U rikthyem përsëri në studio në këtë moment mbas fleshit informativ dhe tashmë nuk jam më vetëm, siç jeni mësuar dhe siç për herë me rutinën tonë ne mbas fleshit informativ jemi me të ftuarin në studio. Afërmeje për ditën e sotme është Ali Ismaili, është i diplomuar në shkencat kompjuterike, do të na flasim pak më shumë për informatikën, por jo vetëm, edhe për shumë tema tjera. Mirëmëngjes. Ali, është ndërë që ju kam sot në studio. Një farim ndërit për ftesë. Një person që diplomohet në informatikë është një gjë e madhe, apo jo? Po, po. Besoj se shumë njerëz që ja kuptojnë rëndësinë e vlerësojnë këtë gjë, sepse informatika nuk është vetëm kompjuteri ta marrësh dhe të luash një lojë në Facebook ose thjesht navigosh në Google, se shumë nga ata që na ndjekin këto momente kujtojnë se aty është informatika dhe mbaron. Informatika është shumë më vështirë dhe më e zgjeruar. Përkundrazit. Informatika është një ndër fushat më kryesore në jetën tonë. Gjithçka që na rrethon sot mund të quhet se bie në fushën, bashkë në këtë fushën e informatikës, duke filluar, më thonë, nga vetë kjo televizion, për shembull, çdo send bëhet nëpërmjet kompjutorëve, gjithashtu aplikacione të ndryshme, internet faqeve të ndryshme, po deri në, pastaj shkon deri në mjekësi, po në arsim, po në shkencë, më thonë, gjithçka që na rrethon sot mund të quhet që ajo bie në këtë fushë. Mirë po, termi si informatikë është pak si term shumë i gjatë, ku mund të thjeshtohet, ku mund të ndahet në shumë lëmi, për shembull, si në programim të aplikacioneve, web design të web faqeve, web programim, rrjete kompjuterike, pastaj në sistem administrator. Do thonë, ka mjaft, pre informatikës dalim mjaft profesion. Ku veçmas, do thonë, gjdo i ri mund të gjej vetëm, do më thonë. Këtu në Maqedoni, në fakultetet, më thonë, që ekzistojnë në Maqedoni, në përgjithësi studiohet, më thonë, informatika si përfaqësisht, më thonë, në përgjithësi, ku në brenda janë të gjitha tema, më thonë, si rrjete kompjuterike, web design, pastaj në hardware, software, më thonë, të gjitha janë brenda këti ciklusit, dhe më thonë, ciklit shkollor. Pas taj, pas kryrës të fakultetit, mund zdo kusht të profesionalizohet në fushën që aji mund të gjenë vetë. Lipse, pëse zhjollot pikërisht informatikën në atë pjesën kur marruat shkollën e mesme? A ju a sugjeroj dikush, apo ishte një ëndër e kamoqo? Po, them drejtën, duke mbaru shkollën e mesme, unë mora një plan program të Universitetit të Evropës Juglindore dhe shikoja të gjithë fakultetet me degët me radhë dhe aty ku mëra më shumë, ku e pash vetën, ishte Fakulteti për Teknologji Informative dhe Komunikacion. Ishte temat brenda, më thonë, që ishin në këtë fakultet, ishin shumë tërheqëse për mua, duke e njështë, më thonë, nga teknologjit e ndryshme, më thonë, që përdore në fushën e informimit, pastaj, thash kjo definitivisht do tjetë fakultet që unë mund të gjej vetë. Dhe pastaj u registrova dhe vitin 2002, dhe në 2006, më thonë, barova studimet. Pas studimeve, më ofro mundësi që të punoj në një ndër bankat më kryesore në Maqedoninë, më thonë, në ProCredit Bank. Isha në departamentin për kartela elektronike dhe
aparata për nxjerrjen e parave, më thon si bankomat. Aty isha si thon deri në fund të punës, më thon isha specialisti kartelave kreditore dhe debitore. Ishte një punë shumë interesante, më thon në fushën në këtë fushë. Pastaj për shkaqe subjektive braktisa punën dhe u largova në Gjermani, më thon për një vit. Pastaj ktheva prap. Tash mirem me punë, më thon biznes privat. Jam si vektor designer. E keni një biznes familjar? Biznes familjar. Familjar, privat. Ju së fundi jeni dhe drejtori i departamentit të shoqërisë informatike dhe administratës. Cili është qëllimi i këtij departamenti dhe çfarë është ky departament për gjithë ata që po na shohin në këtë moment? Po. Së fundi jam i kishur edhe në Lëvizën Besa. Lëviza Besa qysh në fillimin themelimin e saj është munduar që maksimalisht strukturën e vet ta formoj sa është më mirë. Duke pas parasysh se shumë probleme na rrethojnë, më thonë, na mundojnë në Maqedoni, ishte e patjetërsueshme që të themelohen departamentet përkatëse në vipe paralele me ministrit që ekzistojnë në Maqedoni. Ashtu u themelua dhe departamenti për shoqëri informatike dhe administrat, ku drejtoru emrova unë. Këtë drejtori përbohet nga një tim profesionistës, më tonë kryesisht në lëmin e informatikës. Janë përzjedhur nga ju? Po, më tonë janë antarë të Lëvizës Besa, dhe momentalisht janë antarë të kësaj drejtorie. Kytim, du më thonë, do të bikëshyr punën e ministrisë për shoqëri informatike, do të hulumtoj mangësit, normal do të japim edhe sugjerime, do të bëjnë analiza, ku do të shihet më së miri, du më thonë, do të futemi më detalisht në problemet që ndeshet kryesisht popullata shqiptare. Shpeshherë shohim, siç thamë edhe në fillim të emisionit, të rinj që janë tepër ambicioz rreth informatikës, të rinj që mendojnë se informatika është thjesht një kompjuter dhe kaq, po sa të interesuar janë të rinjt shqiptar për informatikën dhe a kanë një uri ata se çfarë është këtë deg apo thjesht kanë dëshirë që të merren me këtë deg dhe as pak nuk e dinë se çfarë është këtë deg. Shiftërinë të dinë çka është informatika, që është më kryesorja, dëshira është e madhe, mirë po sa e vërejtë, do të që kam kontakt edhe me kolegë në arsimin e ullë, du me thonë, është problemi kryesor është të koncepti i mësim dhënjës. Më thonë, prej në shkollë filore, ku mësot informatika, sigurisht edhe me, më thonë, me projektin e qeveris për gjdo fëmin nga një kompjutor, më thonë, unë me ndoj që është një projekti dështumë. Shkaku se aty mësohet, më thonë, si sistem operativ, më thonë, që është instaluar në ato kompjutor, është në bazë, më thonë, në open source, si Linux, edhe për një fëmi, më thonë, kuraj mëson në shkollë, pas ta e kthejt në shtëpje dhe futet në kompjuterin e ti, më thonë, janë dy sisteme të ndryshme, më thonë, Linux, më thonë, sistem operativ i bazuar në Linux, dhe në shtëpje ka sistem operativ të bazuar në Windows. Edhe këtu, më thonë, ai nuk mund të gjenë vetën, dhe nuk mund atë mësim që e ka mësu në shkollë, nuk mund të bojë në shtëpi. Edhe këtu tash ka dilema, më thonë, që është kjo informatika, apo që është kjo informatika.
Unë mendoj se për një mësimdhënie efektive duhet, më thonë, të çdo nxënës, më thonë, të ketë kompjuter të vetën në shkollë, dhe të cilin do të jetë instaluar, më thonë, sistem operativ në bazën, më thonë, në Windows. Kështu që ai mund pasaj të avansohet, më thonë, në përdorimin e tij. Ku shihet se çdo pajisje, më thonë, sot që ne përdorim është e bazuar bashkë në këtë sistem operativ. Po, a kemi ne kuadrat informatikës që mund të jenë gati për punë? Në më shdo një ka kuadra të mirë fill, mirë po, sa e shumë në shumica e kuadrave të mirë fill ikin nga vendi. Një fund kolegë të mi që tashmë veç janë sistemuar në punën e tyre, më thonë, jashtë vendit, në shtetet skandinave, Gjermani, apo në vendet tjera, shkaku që këtu nuk ka perspektivë. Më thonë, edhe ato punësimit që bëhen, më thonë, bëhen me librej spartiake, nuk respektohet, më thonë, dituria, më thonë, ajo arritjet e ti profesionale, po vetëm nëse ka librej spartiake. Këtu, më thonë, është problemi kryesor, mendoj që kuadër ka, më thonë, ka kuadër të mirë, më thonë, mirë të kualifikuar, mirë po, gjithë kjo shkollë... Si mund t'i mbajmë këto kuadra që janë kaq talent? Po kjo, dhe më thonë, problemi... Dhe kaq të mirë fjurë. Kjo është, më thonë, problemi kryesor të rinjë, dhe më thonë, në mazhdani, është partizimi i administratës. Më thonë, partizimi dhe politizimi i administratës. Më thonë, këto 15 vitet e fundit, të vetëmën zgjidhjet, më thonë, të vetëmën pritje, përpunësime kanë në administratë. Vetë politika këtu në Maqedoni, të rinjve u a imponon këtë idej edhe këtë qëllim që duhet ato të arrimë, më thonë. Mungesa e investimeve të uja, për shembull, për kompani që do të punoj në fushën e teknologjive, më thonë, e teknologjive informative, mundëson, më thonë, kontribuon që të rinjë të koncentrojnë vetëm në administratën shtetërore. Me për në administratën shtetërore nuk mund gjithë të rinjë të punojnë aty. Për shkak se kushijet që, më thonë, ato kapacitetet, investimet që janë bënë, më thonë, administratë, nuk mund të jenë edhe ashtë mjaftushme që ato të gjenë vetën edhe të përparojnë atë fushë. Në këtu duhet investime tjera të bënë, më thonë, në Maqedoni, të hapen kompani për këtë punë, për shembull, për punë për në që të punoj në këtë fush, është shumë vetë strategikë, më thonë, Maqedonia për këtë punë. Doja të mendimi im, doja të thoja se jo vetëm të ka administrata publike, po edhe të biznes të privat, ne shojmë shpesherë që nuk të vlerësojnë në bazë vlerave dhe në bazë diturisë. Për herë ka nga ato lidhjet qoftë partijake, qoftë familjare, qoftë qoftë shok ose vla ose të tila gjëra. Po jo vetëm këto kompani biznesi shqiptar, jo vetëm të biznesi shqiptar. Dhe më thonë, shqiptarët momentalisht shumë janë të diskriminum. Personalisht, më thonë, mendimin personal, më thonë që edhe në këto kompani që janë pak, më thonë, më prestigjore, më thonë që janë në Maqedoni, që janë më të mëdha, që janë me pronar Maqedon, më thonë, shumë pak hapsir jopë, më thonë, të kuadrëve shqiptare. Unë e di që gjdo shqiptare, më thonë, që punën në këto institucione, ajo është tepër i, më thonë, ka të reguar tepër profesionalizëm, a kuptonë. Edhe tash, këtu bëhet këtë diskriminim, më thonë, vetëm pëse je shqiptare, mund edhe mos pranohesh. Po kjo pytja tjetër, se është edhe një pytje tjetër kontraverse me këta që po flisim në derin këto momente. Po atërë, ne pëse kompanit shqiptare pranojnë kuadrë Maqedonës dhe nuk pranojnë kuadrë shqiptare, kur ne mund kemi taft në atë profesion ose në atë vënd që ta zëvëndi një kuadrë tjetër? Mirë, tash... Kalon një debat tjetër. Ashtu mës, ndoshta, se di... Kjo është një tjetër debat. Mund tjetë bindja dhe ka bushme, mirë po... Unë mendoj që
më shumica e kompanive shqiptare, më thonë, që e bën këtë hap, më thonë, që të pranojnë punëtor maqedon, u mendoj që e bën vetëm për një arsye, më thonë, vetëm që drejtoria e tyre publike mos t'i godas ato. Se sa kam informacione, më thonë, sa kam informacione, kompanitë shqiptare janë të detyruara s'paku të kenë ndonjë maqedon. Më thonë se shteti ka të dhënat e gjithë kompanive dhe ajo kompani që nuk ka mbrenda të punësojë në Maqedon, ai mund të jetë i kërcënuar apo i shantazhuar në mënyra të ndryshme. Do kalojm te një tjetër pyetje, me cilat probleme përballet administrata në Maqedoni dhe cilat janë ato zgjedhje që ju do t'i ndërmerrni nëse do ju jepë mundësia. Po bashkë, do të thonë problemi kryesor, problemi kyç është administrata është e politizuar, dhe e partizuar. Më thënë, gjitha punësime që bënë, administratë bënë në mënyrë partijake. Pika kryesore, me librejtë partijake. Po, pika kryesore, ju thoni, është të partizimi. Kjo është pika kryesore. Po, thonë, pika momentin... kryesore është kjo. Për shkak se, punësimet nuk bënë në përmjet meritës, po dhe ju mendoni që t'i avanconi nesër pas nesër në qofë se do ju jepi mundësia në bazë të meritës. Kjo do ishte edhe përgjigja e pyetjes se si do mund t'i avanconi. Gjithsesi. Më thonë edhe administratë shtetërore njëherë për gjithmonë duhet të ndalë nga politika dhe nga partizimi. Më thonë, ata duhet të jenë të pavarur në punën e tyre dhe të avanson në bazë të meritave. Më thonë, edhe plus duhet çdo administrator, më thonë, çdo administrator që duhet të punësohet në administratë, si fillim duhet të kalojnë në përmjet një trajnimi adekuat për institucionin për katës, ku ai duhet nesër të punoj. Më thonë, kemi rastin tash në të punësuar në administratë pas marveshës së orit. Më thonë, ka persona mbi 5 vjetë marrin rogë duke qëndruar në shpi, dhe ato nëse nesër vendosë që ajë të sistemohet do një institucion për katës, ajë dëhumbet, du më thënë, atë institucion. Për shkak se... Nuk është mësuar. Nuk është mësuar. Ajë 5 vite, nga mbarimi fakultetit, mund të them, 5 vite ajë ndoshta sigurisht edhe ka punuar do një pun tjetër, që nuk ndërlidhet me profesionin e ti, dhe edhe ato një ori që i ka, mund t'i ketë haruar, ose... më thonë, të ngellet në brapa. Më thonë, nëse si departament, më thonë, në revizën BESA, mendojmë që këta personat, më thonë, që janë të punësuar, nuk janë në vendin e tyre, para se të punësuar, duhet t'i nështrojët një trajnimi, më thonë, jo testi, po një trajnimi adekuat, më thonë, një trajnimi adekuat për institucionin për katës. Më thonë, nëse bëhet qarë për Ministrinë në punëve të mbrenshme, ajë duhet të trajnohet, më thonë, të kalën një fazë 6 mujore si në trajnim, pas taj kur të futet në vendin e punës, ajë të fillojme njerë të punoj. Më thonë, mësë të hamendit andej këndej, qëkën është kjo, qëkën është ajo. Më thonë, po të niset më njerë të punoj dhe të ketë, më thonë, efikasitet. Bashkë kjo është edhe ky problemi, më thonë, që njerëzit miren edhe vendosën në vendin e tyre të punës, vjen edhe deri te diskriminimi, për shembull nga e prorët e tyre, më thonë, Maqedon. Shkaku se ato nuk kanë njohuri, edhe është më se normale të mos ketë njohuri për atë institucion, për shembull se ai shkon për herë të parë në atë punë. Dhe tash e prorë edhe mund ta nënçmon, se ti nuk di, ti nuk bën. Për atë duhet, më thonë, para se të punësoj duhet në një trajnim adekuat, më thonë, institucion që do të funësohet. Sot jetojmë në kohën e teknologjisë. Qëfar planifikoni në zhvillime e teknologjisë që do të kishtë ndikim dhe përmisim pikërisht në shërbimet e qytetarëve? Shiko, teknologjia zhvillohet me një hap të shumë të shpejt, edhe normal gjdo zhvillimi i saj ka dhe për parësit edhe mangasit e vejta. Më thonë, se përket teknologjia në shërbim të qytetarit mund të implementohet në shumë sfera. Më thonë, e shef për punën dokumentave, për shembol,
aplikacione për punë të dokumentave. E dim se ato janë shumë të thjeshta, mirë po qytetarët humbin shumë kohë derisa të mbrinë në rend të dorëzojnë atë dokument. Pse ajo mos të bëhet nëpërmjet kompjuterit në shtëpi për shembull? Të bëhet kërkesa për një dokument, për certifikat të lindjes apo për një shtetësi, ku ai me atë mund të mos bëj edhe radhë, mos humbe kohë, domethënë prej kohës vet. Aty ka për shembull harxhime, ti duhet të shkosh deri te sektori për punë të mbreshme, të paguash parking, domethënë ato janë krit harxhime që nuk kanë nevojë, që nuk kanë nevojë të bëhen kur mundesh ta bësh në shtëpi në mbrëmje. Një aplikim po, normal. Një aplikim online mund të paguash taksat online, domethënë gjithsesi nëpërmjet kartelës elektronike, kështu që qytetari shumë lehtë do të do t'i lecoj disa punë që deri më tani thjesht kanë qenë burokraci. Po, më thonë kjo është hapi i parë, më thonë një punë shumë e thjeshtë që mund të bëhet, më thonë në të gjitha institucionet për të gjitha dokumentet. Pastaj duhet, më thonë për punën e bizneseve, më thonë këtu ka, më thonë Maqedonia është shumë mbrapa, më thonë, në krahasim me vendet e tjera, për shembull evropiane, kur është puna te e-commerce, më thonë te blerja online, më thonë edhe këtu duhet, më thonë, të ketë investim në kompanitë edhe të kompanive të mundësohet që të bëjnë shitje online. Zakonisht kjo pjesa e Ballkanit është pak mbrapa te kjo blerje online, thjesht edhe nga pjesa e mashtrimeve, se shpesh herë ndodhin edhe shumë mashtrime. Po, blen një produkt të vjen. Ajo mund, po, më thon aty, më thon normal mungon pjesa legjislative, do të thon që duhet të bëhet një ligj i posaçëm për kompaninë, për mbrojtjen e konsumatorit, do të thon që të mos vijë deri te kështëpërdorimet, gjithashtu duhet të bësh zhvillimi i postave, do të thon këtu kemi një më thon zero investim në punën e postave. Më thonë, një dokument, ndoshta e pret edhe një muaj derisa të mbërrijë në shtëpi. Më thonë, kjo është problemi, më thonë, krejt të ndërlidhen, më thonë, me investimet që duhet t'i bëjmë, më thonë, kjo qeveria, zhvillimin e postave, pastaj ajo mund edhe të implementohet, më thonë, edhe këto punë, më thonë, i shopping, t'i quajmë. Aliu, më të falenderoj shumë që ishe sot me ne, pikërisht me këtë fjalit fundit që edhe ju e thatë, ne në duhet të mbyllim emisionin për ditën e sotme, sepse minutazhi nuk na premton, po unë shpresoj që ne të ritakojemi së bashku shumë shpejt, dhe pse jo të na tregosh edhe për risi të reja për ju, dhe shumë shpejt të shohim edhe sa më mirë. Ju faleminderit, ishte kënaqësi të jem në emisionin tuaj. Faleminderit edhe nga ana jonë. Ne do të shkëputemi këto momente pikërisht me recetën e ditës, më saktë për t'ju lënë të ndjekur recetën e ditës për ditën e sotme, sepse ne do të ritakohemi përsëri nesër në të njëjtin orar dhe të njëjtin televizion. Koha nuk na premton që të vazhdojmë më tej. Ishte një minutazh që shpresoj t'ja keni kaluar mirë edhe ju nga shtëpia. Ndiqni recetën e ditës, është një menu që vjen për ditën e sotme, dhe pse jo, mund t'aboni tepër kollaj edhe në shtëpitë tuaja. Deri nesër, mirupafshim.